S'janë hiç as fola, s'ju hapër kurgjë. Janë aktive me nejtë në telefon, me flejt, me u marrë me thmit vetë që aty punë. Krejt, edhe apet po pritojna. Edhe apet po pritojmë. Pse? Pse? Se sa ma mirë ma zi. A i ke një që thënë, e lëshon trupin me qa kohë. Pak, ma shumë, ma shumë. As lajnë të isha me dërë. Ma shumë. Atëherë po, një kemi hongër kënë, që të që Po se ata tanirat po e lanë, tanirat po e lanë me dërë. Ata Sa me virë që të trytë. Veçanta, veçanta, si e fëmija, të bëhën ma shumë. E tash kush i lonë maqina? Jo, i lonë durë të tumat, ja ka ta shumë të nështin aty. E, normal me trysha shtien. Po s'ki më i fshi, s'ki më i. Po vëllohe, 14 metra, ujë kum nxjerrë me kyfe. Edhe 8 anëtarë të familjes që na konë, me e kum qitë ujtë mi shpëret, e kum vëkë, e kum çue në banje, edhe e kum pastrue teshat me dyrë, kum gatue, e kum mjelë dy lopë, kum tallue, e kum bo bukën, kam maru shpinë e vllavt atje, tri here bukar dhe e kum kthye, kam maru të vetën tri here, dy javë dhe qëto, atëhere me maqina nuk u qelshin bunaret, po me tërnakap. Dy javë det, kaftjall, sill, darkë, tre mjeshtër kanë fletën në shpi teme. Në sabah ja kum heq teshat, ja kum shtin kusi, ja kum zije, në aksham ja kum shtru të lome. Rrmi dhe krejt kur u qeshin të kuqe teshat. Që tu? Po, që tu konë e këna mshil. E që ku këna qenë të 35 metra me maqinë, na për tri orë as kthyem, as quëm, as gatuëm, as ujë sa duesh. Edhe kena ujtë me ro me firë për noltet, kena ujë sa duesh. Hajtë e bëjë edhe bënori. Pasha Zotin, as u lodhsha, as u mërzitsha, as u nervozojsha, as njënën. Zahere me kë, po shkojshin krejt, e me tri. T'u ka dukt normal atë? Normal mu ka dukt, normal mu ka dukt. Qikat kur u bon, më ka nimu e boll qikat. Qikat shkuen meta veç me djel, plus edhe e qikë së dhe dy fëmin vetë ja kum rrit. Se ka punu këtu në katën. Qëtu konë të punu në ambulant edhe kur u martu e qëtë. Në sabah me ka pru fëmin me ka lëshue, po ndëra veke. Ty një herë musafir keni pas ma shumë besa. Që musafirën çdo vakt e vardhë, o dosht më gatu e më tallu me kthy bukë. Tash se kthe bukë kërkush kërkojna. Një qitë një kofa i sëk edhe në shpi. Ka so ka nejt musafir këtu një herë kur janë orë jo? Vëllohe ka nejt, kanë bujt e ka nejt, e kanë flejt, e ka dy tri net, e ka nejt që kë, kur e shkon atje me gjellor të vetë ka një javë, ju këtë.